Një nga deputetet më të votuar të PD-s që arriti të thyej Herci në Elbasan, Luciano Boçi, bën për aty një skaner të shpejtë asaj që po ndodh në Partinë Demokratike. Sipas tij PD ka një krizë besimi dhe liderëve u ka humbur arsyeja. Dalja sa më shpejt nga kjo spirale, ndalimi i veprimeve dhe vendimeve arbitrare, si dhe hapja e partisë për një votim të lirë të antarësisë, shikohet si e vetmja zgjidhje për Boçin që PD të rikthehet aty ku e ka vendin. Realisht ka një krizë mosbesimi në Partinë Demokratike, e shprehur pas edhe në supozimin e grupimeve të caktuara, por që identifikohen me dy emra që ju i thatë. Unë e kam argumentuar, kriza besimit nuk është se nisi sot edhe u zbulua sot, ka pas ekzistuar në Partinë Demokratike, por u krijuan rrethana të tilla specifike që derdhen edhe atë pikën e fundit të gotës, dhe ja ku jemi në një seri përplasjesh të humbjes arsyes të ish liderave të Partisë Demokratike. Jemi në një spirale të humbjes arsyes dhe vendimet arbitrare ndjekin njëra tjetrën, siç ishte vendim arbitrar blindimi dhe mbyllja ngujimi brenda PD-s. Vendimi tjetër arbitrar është shoqëruar me përjashtimin e shumë personaliteteve të Partisë Demokratike që mungon tërësisht arsyeja. Dhe unë e gjykoj që sigurisht është i panjohur dhe nuk do njihet si vendim, por ajo që duhet të vazhdoj dhe gjithë kjo mënyrë dhe pruar i të ndërpritet është që të vendoset bashk marveshja e heshtur apo e negociuar për të hapur një proces zgjedhor brenda Partisë Demokratike. Dhe shumë e thjesht, thash, antarët do të votojnë, do shprejnë vullnetin e tyre, dhe ata që janë pro dhe ata që janë kundër, në fund do bien dakord për një drejtues pas cilit do jetë e gjithë antarësia Partisë Demokratike. Vetëm kështu vendoset besimi, bashkëmarrveshja me antarësinë, dhe vetëm kështu PD-ja mund të jetë alternativë drejtuese e këtij vendi, pasi gjasat duket që nëse vazhdon kjo spirale, PD-ja nuk mund të jetë më alternativa drejtuese e vendit.